Jean-Claude Juncker dhe Federica Mogherini e mbështesin nevojën për një marrëveshje të mundshme për emrin e Maqedonisë që në kuvendin e Greqisë të votohet me shumicë të zmadhuar. Sipas gazetës greke Avgi, që është si një gazetë zëdhënëse e partisë Syriza, Brukseli kërkon nga Athina që në vend të 151 votave të kërkoj 180 vota për një zgjidhje të mundshme të çështjes së emrit. Gazeta pohon se bashkësia ndërkombëtare interesohet edhe për qëndrimet e forcave tjera politike në Maqedoni dhe Greqi, e jo vetëm të atyre që qeverisin. Partneri i koalicionit në qeverin greke, Grekët e Pavarur, lideri i të cileve është ministri i mbrojtjes Panos Kamenos, nuk heqë dorë nga pozita e refuzimit të një emri ku përfshihet termi Maqedonia, në ujdin për këtë çështje ndërmjet dy shteteve. Këtë pozitë të kësaj partie e ritheksoi edhe njëherë zëdhënësja e kësaj partie Magdalena Papadopoulou në një intervistë për radion greme Real FM. Sipas saj, shteti në Shkup duhet ta pranojë një marrëveshje të përgjithshme, pra ndryshim të kushtetutës, letër njoftimeve, një emër për gjithçka. Zëdhënësja shprehet se për partinë e saj, bërthama e irredentizmit të shtetit fqinj qëndron pikrisht në emër.